Misteri I vajzës në pikturën e vitit 1860 me celular në dorë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Është një mister që rikthehet periodikisht në modë, por gjithmonë shkakton ndjesi. Në një pikturë të vitit 1860 të Ferdinand Georg Altmuller, një grua e re portretizohet duke ecur në një peizazh bukolik, duke mbajtur në duar atë që në shikim të parë duket të jetë një telefon celular. Nëse dashamirësit e fantashkencës panë menjëherë provën e një udhëtari në kohë, kanë nga ata që përkundër kësaj vazhduan të japin një shpjegim historiko-kulturor, duke zbuluar natyrën e vërtet të objektit të mbajtur në duart e vajzës. Siç kanë vënë në dukje disa kritik arti, udhëtimi në kohë nuk ka asnjë lidhje me të. Vajza supozohet se mban një libër lutjesh ose, sipas llogarisë në titër, The Daily News Opinion, një bibël të vogël, në një version shumë të përhapur në mes të shekullit të 19, I madh sa pëllëmba e dorës. Ajo që habiti më shumë Peter Russell, zyrtarin në pension të qeverisë që vuri re për herë të parë objektin e çuditshëm në pikturën e Altmuller në 2017, është se si konteksti në të cilin jetojmë ndikon në aftësinë tonë për të interpretuar atë që shohim. Në 1860 çdo vëzhgues do të kishte identifikuar që vajza ka në duar një libër lutjesh. Sot të gjithë shohim një grua të re të zhytur nga njoftimet e smartphone-it të saj, tha ai. Nuk është hera e parë që ne vërejmë udhëtar të supozuar në kohë në pikturat antike. Një shembull tjetër është piktura e vitit 1937 e artistit italian Umberto Romano, Merpinchen and the Settling of Springfield, ku një nga personazhet duket se po shikon një smartphone, që në fakt është ndoshta një pasqyrë e thjeshtë.